të nderuar shikuese, nxënësit e gjimnazit Hajdar Dushi në Gjakov kanë zgjedhur një mënyrë origjinale të tyrën për t'i uruar gjithë shqiptarëve 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Ata kanë realizuar një videoklip në qytetin e Gjakovës dhe pak çaste më parë ata e kanë sjellur në RTK për ta dërguar këtë mesazh edhe tek gjithë shqiptarët, të cilin unë ju ftoj ta ndjekim në vazhdim. Originale e nxënësve të Hajdar Dushi, nga gjimnazi Hajdar Dushi, nga Gjakova, të cilët kanë realizuar një klip mjaft i mirë në për, si duket në rrugët e Gjakovës. Dhe tani natyrisht...